Jam studio me ministrin Blendi Klosi, është ministri Turizimit, mirë se erdhët, zoti Klosi. Mbrëmje, faleminderit ju, faleminderit sepse realisht sot ka qenë një ditë që ne kishim dedikuar shumë turizmit. Edhe faleminderit që gjejmë space dhe flasim këtë studio jashtë sezonit. Në fakt, mbase kjo është një nga më të mirat e ndjesive që po kisha tani kur futesh në studion tuaj, që flasim për turizmin në nëndor, flasim për turizmin në kohën e dimrit, duke menduar se sa shumë punë na presin që viti tjetër, viti i ardhshëm, shnoj përsëri njëjtën rritje që shnoj ky vit krahasuar me vitin e kaluar. Ka një vëmendje për turizmin dhe vetë samiti i ditës së sotme tregon që ka një vëmendje, apo jo? Si e shikon? E shikoj realisht shumë mirë se sot ne listuam plot 10 brende, të cilat kanë arritur gjejnë dakordsitë e para me investitorët shqiptarë dhe me partnerë shqiptarë në menaxhim. Janë 10 hotele nga më të mirat në botë. Ne sot patim në ceremonitë firmosës Marriotit me një kompani shqiptare për të ndërtuar për herë të parë një Marriott në Tiranë. Shumë shpejt presim që të kemi një nënshkrim të Hayatit, më pastaj Hiltoni tashmë është në Tiranë, Kempinski pritet të firmosë një kontratë, Falkenstein Group, Melia, Alpitur, Alpstar, disa emra të tjerë, të cilët janë emra realisht që e ngrenë një shkallë tjetër nivelin e turizmit shqiptar, pasi krijojnë brandet, krijojnë hapësirat e vërteta të hoteleve elitar, por njëkohësisht ftojnë edhe shumë emra dhe vizitorë në vendin tonë. Ajo që kemi thënë disa herë, futja e brandeve nuk do të thotë vetëm se shtohen disa hotele të mira, por i gjithë destinacioni rritet, merr vlerë tjetër, edhe përpjekjeve shumë dhaja që kanë bërë biznesmenët shqiptarë. Sot kemi në Shqipëri një sër rezortesh të vërteta konkurrente, janë tashmë në fazën që po, Shqipëria mundet futet me shpejtësi në këtë konkurrencën e rajonit për një turizëm më të zhvilluar. Unë sot pak të thash... Do doja të dalesha, përpara se të shtjelloj më tej, do doja të dalesha pak tek një lajm i cili ka bërë bumin e tij apo le të themi xhiron në rrjetet sociale, në media, është deklarata e zotit Rama për fshatrat turistik. Ndjekim pak sinkronin e kryeministrit Rama edhe kthehemi në studio. 100 vjet që s'mbi të ballupja. Lagje banimi, që janë zona banimi për ata që sot kanë mundësi të blejnë edhe një vilë në Bregdet dhe pastaj ta mbajnë mbyllur. Sinkroni shkurtër, duhet të fshirë, do të thënë, meqense nuk e dëgjuam dot, po e them, duhet të fshim tok fjalshin fshat turistik. Çfarë, përse kjo mas drastike për fshatrat turistik? Kjo ishte edhe arsye që organizuam samitin sot, ose bashkërënduam me shoqatën e investitorëve tuaj në vendin tonë për të realizuar një samit do të thoya i shkëlqyer nga përmbajtja, pasi pati shumë diskutime në të, ekspertë të ndryshëm vendaze tuaj folën për mundësinë reale që ka Shqipëria për të hyrë në tregun e investimeve. Dhe ashtu që thash në fjalën time në fakt, siç kryeministri e ritheksoi disa herë dhe e ngreti edhe mesazhin e drejtë për drejtë, është që ne duhet kuptojmë që ka ardhur koha që përveç se të ndjejmë mirë që po vinë kaq shumë turistë në Shqipëri, të kuptojmë se sa të nda janë përgjegjësitë tona. Ku jemi me gjetjen e Shqipërisë në destinacion, me krijimin e destinacionit vërtet. Dhe ajo që diskutuam sot është se është e mundur që të zhvillohet më turizmi shqiptar vetëm duke ndërtuar vila apo duke pasur ato fshatra turistik të cilët tani kanë kuptuar që kanë bukosur disa nga destinacionet tonë. Ka disa destinacione pa dashur t'i përmend, të cilat janë më të papërdorshme, përdoren në një periudhë shumë të shkurtër të 2 muajve të verës, në mos 1 muaj fare, dhe 11 muajt e tjerë nuk kanë përdorim. Pra, ka ardhur koha të mendojmë që kjo hapësirë që ne na duket e madhe, por që realisht është shumë e vogël, vetëm 400 kilometra hapësirë të Bregdetit shqiptar, e cila në një masë është dhe përdorur dhe pak destinacionet e kanë ngelur, a do të mund të krijojnë një perspektivë zhvillimi turistik në vendin tonë vetëm me vila dhe me real estate, apo duhet të kemi më shumë hotele. Dakor, para se dalim tek hotelet, çfarë ndodh me fshatrat ekzistues turistik? Fshatrat ekzistues janë një realitet, nuk mendoj që ka ardhur koha që ne diskutojmë për to. Por ama ka një zgjidhje dhe nëse ne vazhdojmë atë çfarë vendosëm sot me planin tonë veprimit, ku 70
deri në 75% e sipërfaqeve të lejeve të reja të ndërtimit në zonat e zhvillimit turistik, po të paktën minimalisht mbi 60-65% do të jenë hoteleri, pra rritja e më shumë kapacitete për turizëm, rritja e më shumë kapacitete për biznes, do duhet mundur që gjithë fshatrat sot ekzistus të jenë të futur në atë biznesin e time sharing, i thonë termin në industrinë e turizmit, por ndarja e përdorimit të apartamente, dhe sot është shumë e njohur në vendet zhvilluara që hoteli pranë menaxhon edhe vilat që ka pranë dhe bën të mundur që të kemi mundësinë që hoteli dhe vilat të funksionojnë brenda një menaxhimi hotelier, dhe kjo bën që të ketë biznes. Ajo që ne duhet të largojmë me shpejtësi është në fakt se ne themi që rastet e vendeve ngjitur janë shumë mirë, por po të shikosh rastin e Kroacisë, unë para pak ditësh isha në një takim të 4 ministrave të Adriatikut për sa e përket të zhvillimit në Kroaci. Dhe Kroacia ka një super zhvillim gjatë 2 muajve të verës, po 10 muajt e tjerë të vitit industria është e vdekur në zonën bregdetare dhe më pastaj në gjithë territorin e Kroacisë, sepse gjithë mendojnë për ato 2 muajt e turizmit, dhe 2 muajt e hotelerisë dhe 2 muajt e apartamente. Problemi është se si ne të jemi konkurrent. Dhe pse duhet vinë investitorët në Shqipëri? Sepse Shqipëria ka mundësi që të zhvillojë turizëm 12 muaj. Shqipëria ka mundësi të koordinojë, të bashkërendojë, të krijojë hapësira me detin, me malet, me natyrën, me burimet e ndryshme natyrore. Sa do jemi tërheqës, duke pasur malin e zi me një turizëm të stabilizuar, duke pasur Greqin, duke thritur dhe duke ftuar në resorte të mëdha që janë kaq interesante, se po të bëjmë rrethin e plot, shkojmë në Spanjë, Itali, kemi siç e thash. Sepse jemi tërheqës ne? Po jemi tërheqës për disa arsye. E para, sepse jemi destinacioni i fundit. Jemi në gjithë hapësirën që ju përmendët, Spanjë, biles Francë, Spanjë, Itali, Greqi, Kroaci, Malizi. Në këtë rajon ne jemi të fundit. Ne jemi hapësira e vetme që ka ngelur, e cila mund të shndrohet në destinacion turistik. Jemi shumë atraktiv sepse kemi plazhe që të tjerët nuk i kanë, plazhet e rërës. Plazhe masive, plazhe të gjëra, plazhe që të japin hapësirë për futjen e shumë investime masive për të krijuar hapësira të reja. Jemi në fakt në një moment që realisht në rajonin tonë, biznesi i turizmit po merr një zhvillim shumë të madh. Numrat e rritur të gjithë rajonit dëshmojnë dhe në Shqipëri, por ama ne shkojmë nga 5 milion në 6 milion, dhe duket sikur, dhe realisht jemi rritur shumë e vit më parë, jemi rritur 20% sa më shumë se të tjerë, por ama 20% është i 5 milionshit, pra 20% është i numrit vogël, por ama në qoftë se shikojmë statistikat e këtij viti, kemi 6 milion turistë huaj që vynë në Shqipëri, plus shqiptarët që bëjnë një turizëm të emigrantëve që kthehen familjet e tyre. Pra, pa frikë shkojmë në 7-8 milion turistë, të cilët krijojnë një biznes të brendshëm dhe sjellin në GDP-n e vendit tonë, prodhimin e brendshëm bruto, rreth 2 miliard euro të ardhurar drejt për drejtë. Në krahasim me vitin e parë janë 300 milion dollar më shumë. Pra, jemi në fazën e krijimit të destinacionit. Dhe gjithsa mi disotëm ishte kush është modeli? Çfarë rrugë duhet ndjekim? Çfarë duhet bëjmë për të ndjekur të mirat e vendeve të rajonit? Pra, për të ndjekur mënyrën se si Greqia ka arritur që të ruaj atë madhështinë e turizmit klasik. Dhe këtu e ndërthurim dot, po të ndërthurim që të na ndjekin. Dakor, do vinë resortet. Një Marriott është një rjet i cili është njësoj. Kur hyn brenda, ti nuk e kupton se je në Shqipëri apo je në Itali, sepse është rjet i tillë. Duam s'duam do të identifikohet kështu apo emra të tjerë të mëdhenj. Por a do të ketë lidhje ky turizmi i resortit edhe me atë tradicionalen, sepse në Greqi sa shkon, mjafton të shohësh atë ngjyrën e kaltër me shtëpitë e bardha dhe ti kupton dhe po të shohësh një panoramë, kjo është Greqia thua, ose si do bëhet kjo? Po, pse ne duhet të jemi atraktiv dhe pse duhet krijojmë ne këtë brendin shqiptar, edhe destinacionin shqiptar. Dhe ajo që thamë ne sot është që mënyra për të krijuar brendin shqiptar nuk mund të jetë duke ndjekur një nga modelet, duke ndjekur qoftë Greqinë, qoftë Kroacinë, qoftë Turqinë, qoftë. Ne nuk e bëjmë dot ata që kanë brenda. Por ama mund të bëjmë një më të mirë, mund të bëjmë një model të kombinuar të bukurive të 6 zonave karakteristike që ne zgjodhëm për sa i përket turizmit, pra Alpeve, Adriatikut, jonën të jetë ndryshe nga Adriatiku, asaj Shqipërisë së jugut, pra jugun e ri, duke futur këto zonat e cilat ne kemi quajtur Toskana e re, dhe pastaj natyrisht zhvillimin e kryeqytetit dhe Durrësit si destinacione të metropolit. Pra ajo që duhet bëjmë ne është fakt ajo që kemi krijuar këtë vit,
një sistem miri me 400 festa lokale në gjithë vendet. Këtë vit do ta bëjmë më mirë se sa vitin tjetër, të paktën në sensin e organizimit, dhe duke krijuar në gjithë hapësirën e vendit, në të gjithë fshatrat, dhe më shumë se sa kaq, festa treja, të cilat janë pika ku turistët e huaj dhe të vendit nuk shkojnë vetëm për të parë një moment, po shkojnë për të bërë biznes, për të krijuar atë ndjesinë e të qenit në një zonë karakteristike, për të provuar ushqimin, pasi ne akoma ruajmë me fanatizëm një kulinari të spikatur, të veçantë nga tjerët, kemi trashëgimi kulturore natyrore të veçantë nga tjerët, natyrisht nuk mund të them pse e them unë është më e bukur. Është e bukur, po dhe tjerë thonë që vendet e tyre janë të bukura, por ne kemi të veçantë dhe kemi akoma të mbrojtur. Kemi pasuri natyrore të paprekura, siç janë Alpet, siç janë Mali Tomorit, malet e tjera, Mali Korrabit, pra zona të cilat për turizmin e hiking, turizmin e ecjeve në mal, turizmin e outdoor, pra turizmin e aventurës, janë perfekt. Dhe vendosja këtyre brendeve, nuk është se do zgjidhin problemet e turizmit shqiptar, por ama siguria që të jep qenia e një Marriott, e Hyatt, e Kempinskit, e emra e tjera që unë përmenda, pa dashur të përmend përsëri të gjitha së bashku, do të shërbejë që të kuptohet që po, këtu ka turizëm qëndrueshëm, dhe brendet kanë shumë rëndësi për 3 gjëra të rëndësishme. E para për cilësinë e shërbimit, e dyta për të qenë pjesë e rrjetit të biznesit, pra për të krijuar biznes, për të krijuar energji, për të krijuar siguri në fitim, dhe e treta po aq e rëndësishme është know-how, është aftësia për të qenë shkolla të arsimit personal, ku mësojnë, ku përgatiten, ku ka njerëz trajnuar. Ne na duhen të gjitha këto faktorë për të krijuar një destinacion. Dhe unë them që sot e thash fakt publikisht, e them përsëri, unë ndjehemi shqetësuar për vitin tjetër. Jo se nuk do të kemi përsëri rritje, por a do jemi ne të gatshëm ta menaxhojmë këtë rritje turistike? Doja të dilja, sepse kur kemi folur në mbyllje të atij sezoni turistik zyrtar, folëm pikërisht për këtë pamundësi ndonjëherë për të përballuar nga ana e standardit, nga ana e nivelit turistët. Do të arrihet dot që të ketë një investim tek njeriu që shërben, qoftë dhe tek ai kamarieri. Ka zona që tregojnë dhe Barsaleta në Shqipëri, ka zona që duket sikur kamarierët janë pak si çuna lagje. Por a do të arrihet dot që të kemi në sistemin kapilar, se dakor, në këto hotele është kërkesë. Pra për të kthyer te hotelet me 5 yje dhe hotelet brendit. Këto hotele, një nga rëndësitë ose një nga të mirat është që do ta ngrejnë hap, do ta rrisin gjithë nivelin e turizmit, do të rrisin gjithë kërkesën. Dhe nëse do futen këto brende, një nga përfitimet është që dhe pagesat për këtë grupin e shërbësve, grupin e kamarierëve, e menaxherëve, e hotelierëve në gjithë punonjësve të këtij sistemi, do të rriten pagesat, pra do të rritet kërkesa, do të rritet standardi, dhe njëkohësisht do jetë si krahasimore, pra nuk mund të ndrojë një shërbim nga një hotel në një hotel tjetër në mënyrë kaq drastike. Pra ajo që ne duam të sigurojmë që këtë vit është që të marrin disa vendime brenda paketës sonë. Ne kemi lançuar tashmë një paket që kemi quajtur 365 masa për të krijuar turizmin 365 ditor në vendin tonë. Çfarë bëm në këtë vit? Pra disa sisteme që ngritën për herë të parë, si sistemi festave lokale, sistemi mikpritjes nëpërmjet Smile Albania, sistemi i ruajtëve të plazhit, sistemi i sigurisë në plazh, pra sisteme që ishin treja, ishin risi, por që patën shumë efektivitet, për vitin tjetër t'i krijojmë që në fillim të vitit. Pra ta vëmë përpara sezonin, mos na kapin fakt si sezoni 2017, ku ne shkonim në disa destinacione si në Lezhë, Shëngjin, Sarand apo Vlorë, dhe bënim ato festat e hapjes sezonit me atë historinë klasike të fund majit, fillim qershor, ndërkohë që sezoni kishte 2 muaj që kishte filluar. Ne në qoftë se nuk kuptojmë që sezoni në Shqipëri është 210 ditë, dhe në qoftë se ka qenë 45, kontratat për vitin tjetër janë 210 ditore. Pra futja jo vetëm e brendeve në hotel, po dhe brendeve në tur operatorët, pra për vitin tjetër ne kemi Tuin, Thomas Cook, Reve Group, Der Turist, FTI, Izrael, Itaka, kompanitë më të mëdha të botës, që kanë tashmë në katalogun e tyre Shqipërinë, dhe për vitin tjetër shesin Shqipërinë si destinacion, ne duhet të kuptojmë që nuk kemi të përgatitur. Unë e them me zë të lartë, ne nuk kemi të përgatitur. Na duhet shumë të investojmë te njeriu, na duhet shumë të investojmë te shoqëria, që të kuptojmë që për të pasur një destinacion evropian duhet të shërbejmë turizmin. Që mos t'i largojmë, që mos të vinë një herë dhe mos vinë më. Duhet të shërbejmë në gjithë ato që ju thatë, duke filluar që nga shërbimi, mikpritja, buzëqeshja,
kulinaria, komunikimi, standardet, pastërtia jetike. Këtu do të ndaloja sepse ishte pastrimi për Shqipërinë, kemi bërë intervista për të, por si do ta prisni pastrimin e lumenjve, pastrimin e plerave në rrugë dhe guroret, keni marrë një nismë shumë të mirë në fakt. Si do t'jetë Shqipëria që do presit turistët me këto 3 element, të cilët janë shoqërues të 20 ca viteve këtu? Po, fakt, ky vit ka qenë shumë intensive në kuadër të operacionet Clean and Green 2020, apo ndjesisi ne kemi ne për të pasur Shqipëri të pastër dhe të gjelbëruar deri në vitin 2020. Njësër vendimare shtrëndësishme janë marrë këtë vit, për vitesh diskutoheshin, arritëm dhe adolëm që t'i marrim për të vendosur rregullat të reja në gurore, kemi mbyllur shumë gurore, po mbyllim gurore në vendet historike si në malin e Tomorit dhe në malin e Krujës, janë shpallur zonat mbrojtura dhe do të eliminojmë përfundimisht investimet e gurore për të dhënë një mesazh të fortë që gurore nuk mund të ketë më në vende publike, në vende që shikohet, në vende ku ka intensitet zhvillimi turistik. Kemi ndryshuar filozofinë për hecat, nuk lejohen zonat e mbrojtura. Kemi marrë vendim që në fillim u duk si vendimi thjesht, por që realisht është e vështirë eliminimin e qesëve të pa biodegradueshme, kemi 70% më pak qese sot në vendin tonë. Kemi një vendim që përsëri ka debat, e kam kërkuar shpesh ta bëj këtë debat për një viti, dhe se kam gjetur me këtë bëj debat. Tani e kemi këto për eliminimin e makinave të vjetra që në Shqipëri, edhe makinave më të vjetra se 10 vjet, duke eliminuar, po të shikoni një nga ndocët më të mëdhenj që rrugëve tona sot janë makinat e vjetra, pikat e grumbullimit. Kemi vendosur një standard 3 për sa i përket pikat e grumbullimit, skrapit, dhe kështu për 18 industri të ndryshme, po vendosim rregulla të reja, duke kërkuar që të eliminojmë shkaqet nga cilat ne bëjmë pjesë. Shqipëria nuk është e ndotë. Shqipëria është e papastër. Ne kemi probleme ndaj me menaxhimin e mbetjeve urbane. Kemi probleme ndaj me menaxhimin e mbetjeve në përgjithësi. Dhe qofse ne do vendosim rregulla të reja dhe në mirëmbajtjen e vend depozitime mbetjeve urbane. Qofse ajo që thatë ju, përfundimisht do eliminohen vend depozitimet ilegale buz lumenjve. Qofse do eliminohen përfundimisht vend depozitimet në vendet ilegale, ne do të kemi një situatë krejt tjetër për sa i përket menaxhimit mbetjeve urbane në vend. Dhe në planin buxhetor të vitit 2018, ne kemi këtë filozofi, kemi këtë perspektivë dhe duam të realizojmë këtë lloj investimi për të eliminuar vend depozitimet ilegale. Dakor, pyetja e fundit, i qëndron idesë 10 milion turistëve në vit. Ku e gjen anën racionale që mund të vinë 10 milion turistë në Shqipëri? Dhe kjo mos të ndodhi vetëm një herë, të jetë pastaj që të vinë gjithmonë. Tani, unë fakt për shifra, mbas edhe nga backgroundi me elektronik, inxhinier elektronik, e pëlqej shumë që gjërat jenë me shifra. Dhe nuk ka në një iluzion për punën e 10 milion turistë. Është një progresion, një rritje normale, në qoftë se do të kishim këto përpjekje që ne po bëjmë. Vjet ishin para 4 vjetësh, 2014 kanë qenë 3 milion, vjet ishin 5, si vjet janë 6, dhe me këtë progres rritje, që ose të ketë të progres rritje Shqipëria, që nuk ka pse mos ta ketë, edhe me shumë për më tepër investime në fushën e turizmit, padyshim ne të shkojmë në fillimet e dekadës së re, pra të viteve 2020, 2021, 2022. Me këtë progresion ne shkojmë në 10 milion. Por ama a jemi në të gatshëm për të pritur 10 milion? Kjo është sfida jonë. Pra, jemi të gatshëm dhe unë e thash edhe në summit në sot. Sfida 10 milion nuk është kur futet turisti 10 milion në tonë. Sfida 10 milion është kur ne do të kemi mundësi që të vëjmë gjithë mekanizmin punë. Pra, sfida quhet 10 milion, po sfida e vërtetë është kur ne punojmë për të realizuar të 365 masat që do të shërbejnë këtyre 10 milion turizëm. Ne nuk kemi, mendoj problemi i Shqipërisë nuk është kur sa turistë do vinë, kur do bëhen 10 milion. Puna është kur ne të jemi të gatshëm të presim këta 10 milion. Dhe këta që vinë, mos largohen nga Shqipëria me idenë që aty nuk bëhet turizëm, është i turizëm i lirë, është i turizëm që nuk ja vlen, herën e parë mund vinë për aventurë, ja dhe herën e dytë për aventurë, por duhet krijojmë një destinacion të qëndrueshëm turistik. Ju falenderoj shumë zoti ministër për gjithë opinionet që ndat në studion tonë. Isha me ministrin e turizmit zotin Blendi Klosi.